Të nderuar televizionistë, përshëndes nga lajmet e orës 15 në Top Channel, ku ndër zhvillimet kryesore të ditës ju ftoj të ndiqni. Shkëlzen Selimi, antari i gjykatës së lartë, është një nga njerëzit që ka shfrytzuar sistemin e drejtësisë për interesat e tij personale, në një kohë që mijëra qytetarë presin në radhë për të marrë drejtësi. Shkëlzen Selimi ka fituar në kohë rekord gjyqin për një pikë karburanti në Vlorë. Në një shkallë të gjyqësorit, ai është ndihmuar edhe nga bashkëshortja e tij, po gjyqtare. Vetingu rrezikon edhe kryetarin e gjykatës kushtetuese Bashkim Dedja. Komisioni i pavarur i kualifikimit ka gjetur disa shkelje në deklaratat e pasurisë. Historia vërtitet rreth një apartamenti në Golem dhe tek një deklaratë borxhi. Vendimi për Bashkim Dedjen do të jepet në 13 qershor, ndërsa i fundit gjyqtar kushtetues që pret të dalë para vetingut është Gani Dizdari. Një tjetër vajzë mbeti e vrarë sot në Tiranë nga plumbat e ish të dashurit, i cili më pas qelloi edhe veten dhe humbi jetën disa orë pas ngjarjes në spital. Policia e cilëson një krim pasioni. Autori kishte kërkuar 19 vjeçares që t'i riktheheshin lidhjes që kishin patur, por refuzimi i saj bëri që ai ta qelloi me armë në zonën e Don Boskos. Në mbi 200 shkolla të vendit u zhvillua sot provimi i dytë i detyruar i maturës shtetërore, ai i letërsisë dhe gjuhës shqipe. Nuk u raportuan probleme, por ky provim solli dështimin e skemës së Ministrisë së Arsimit. Provimi nuk u zhvillua në korridore dhe palestra, por maturantët u rikthyen sot në klasa. Euro shënon rekord historik pasi brenda një dite të vetme u rrit në tregun vendas me 2.33 lek. Ky zhvillim në tregun e brendshëm valutor vjen 2 ditë pas ndërhyrjes së Bankës Qendrore, e cila vendosi të blejë monedhën europiane pas rënies së mëtejshme të saj, do të sillte pasoja në ekonomi. Shkëlzen Selimi, antari i gjykatës së lartë, është një nga njerëzit që ka shfrytzuar sistemin e drejtësisë për interesat e tij personale. Në një kohë që mijëra qytetarë presin në radhë për të marrë drejtësi, Shkëlzen Selimi ka fituar në kohë rekord gjyqin për një pikë karburanti në Vlorë. Në një shkallë të gjyqësorit, ai është ndihmuar edhe nga bashkëshortja e tij, po gjyqtare. Mjafton të klikosh në Google për gjyqtarin Shkëlzen Selimi dhe aty konstaton denoncime pafund të medias për vendimet gjyqësore dhe pasuritë përrallore të gjyqtarit të lartë. I denoncuar shpesh edhe nga politika për vendime si ai për Gërdecin dhe për 21 janarin, gjyqtari Shkëlzen Selimi është denoncuar edhe nga kryeministri Rama. Në shtator 2017, kryeministri tregon për një pikë karburanti në të cilën Shkëlzen Selimi është pronar në qytetin ku ai ishte gjyqtar dhe prej nga ku katapultua çuditshëm direkt në shkallën e tretë të gjyqësorit. Kontestimi i palës së dëmtuar ka rënduar dhe një gjykatësi i cili është shumë i njohur për vendime skandaloze, rritjesh të çmimeve të shpronësimit të qeverisë, të qeverive, i cili është gjykatësi që ka arritur në pikën që t'japi një vendim ekzemplar për historinë e jurisprudencës botërore, duke ndaluar shpronësimin për interes publik të një pike karburanti në aksin e lungomares në Vlorë. Dhe për këtë pikë karburanti, Shkëlzen Selimi, që duhet të ishte njeriu i drejtësisë, ka fituar prej saj si asnjë qytetar tjetër. Në apelin administrativ ku Shkëlzen Selimi ka bashkëshorte gjyqtaren Relinda Selimin, gjyqi i tij u zhvillua për 5 muaj. Në mënyrë të çuditshme, vendimin propadis së gjyqtarit Selimi, i cili ka paditur Këshillin e Ministrave për pikën e karburantit, e ka dhënë shoqja e bashkëshortes së tij. Ky vendim i shpejt propadis së Shkëlzen Selimit u dha në kohën kur 10 qytetar prisnin në radhë për të marrë drejtësi, ndërsa gjykata administrative kishte deklaruar stok çështjesh. Gjyqtari i lartë u privilegjua mëtej edhe në gjykatën e lartë, ku ai është gjyqtar. E njëjta çështje kaloi shumë shpejt për gjykim dhe brenda 3 muajve ai mori drejtësi në një kohë që 21.000 qytetar nuk kanë asnjë shpresë të dalin për gjykim. Çështja e Shkëlzen Selimit u regjistrua në mars 2016 dhe për të u dha drejtësi aq shpejt sa do të ndërronte çdo shqiptar në Qershor 2016. Shkëlzen Selimi ka një rritje pasurie prej 96%, pavarësisht se ka të ardhura vjetore 15 milion lek të vjetra. Depozitat e tij numërojnë një pasuri prej 370 milion lekësh. Ai konsiderohet në top listën e gjyqtarëve më të pasur dhe që deklaron se pjesën më të madhe të pasurive e ka nga qerat, një pikë kjo ku po hetojnë njëmtësisht mes të tjerash edhe organet e vetingut.
Vetingu rrezikon edhe kryetarin e gjykatës kushtetuese Bashkim Dedja. Komisioni i pavarur i kualifikimit ka gjetur disa shkelje në deklaratat e pasurisë. Historia vërtitet rreth një apartamenti në Golem dhe tek një deklarat borxhi. Vendimi për Bashkim Dedjen do t'jepet në 13 qershor, ndërsa i fundit gjyqtar kushtetues që pret të dalë para vetingut është Gani Dizdari. Ndjekim Anila Hoxhën. I 13 që doli para vetingut ishte kryetari i gjykatës kushtetuese Bashkim Dedja, interesat e të cilit u përfaqësuan nga avokati Max Haxhia. Komisioni i pavarur i kualifikimit tha se Dedja ishte shfaqur bashkëpunues gjatë llogaridhënies me email në të cilën gjyqtari me karrierë 25 vjeçare kishte barrën e provës, duke evidentuar lidhjet e pastra të kryegjyqtarit kushtetues si dhe aftësitë profesionale. Komisionerja Gjensi Lapine qëndroi gjatë tek pasuritë e tij, kredit dhe kontratat e borxheve me të afërmit. Gjyqtari kushtetues rezulton me një banesë në kryeqytet dhe një kredi prej 120.000 euro, por si e dyshim t'u prezantua huaja prej 25.000 euro e marrë prej tij tek 2 familjar. Në një kontratë ku nati tij ka dhënë 10.000 euro borxh përmes një deklarate të firmosur gjatë kohës që ai ishte jashtë Shqipërisë. Deklarata e këtij borxhi më pas është korrigjuar dhe ka si uadhënës babain e kunatit. Por avokati Max Haxhia nuk e shikon si problematike, pasi sipas tij ky moment është saktësim dokumentash. Në kontratën tjetër, i vëllai ka dhënë një borxh prej 15.000 eurosh, në të njëjtën kohë kur ai vetë kishte marrë një kredi prej 40.000 euro. Episodi tjetër ku u ndal Komisioni i pavarur i kualifikimit në lidhje me sitjen e pasurive të gjyqtarit kushtetues Dedja. Ka lidhje me një apartament banimi në Golem, i cili i përket vëllait të Bashkim Dedjes. Por Komisioni i pavarur i kualifikimit kërkoi shpjegime se pse kontrata e energjisë elektrike rezulton të jetë në emër të gjyqtarit kushtetues Bashkim Dedja. Duke qenë se Bashkim Dedja në atë kohë ka qenë me punë durës, i paguante energjinë elektrike, ujin dhe administrimin. Duke depozituar prova të shumta që përfaqësojnë interesat e Bashkim Dedjes, avokati mbrojtës Max Haxhia u ndal gjithashtu dhe në fenomenet e shoqërisë shqiptare që nga viti 90 e në vijim. Mes tyre kryesisht janë emigracioni, tranzicioni, por edhe viti 97 që sipas Max Haxhis ka sjellë zhdukjen e mjaft dokumentave. Përse do të merren në konsiderat sepse gjithë Shqipëria dhe nga të dhënat e bankës qendrore keni statistika vjetore të gjithë remitanca, domethënë të ardha që vinë nga emigrantët drejt familjes së tyre në vite, të cilat janë nga puna. Tashmë i fundmit i gjyqtarëve kushtetues që po pret të dalë para vetingut është Gani Dizdari. Aktualisht, e vetmja që ka kaluar procesin e vetingut është vetëm Vitore Tusha. Për Bashkim Dedja pritet të jepet vendim në datën 13 qershor dhe nuk dihet ende se si do të jetë ky vendim, pozitiv apo negativ. Për Top Channel, Anila Hoxha. Gjykata e lartë do të shprehet javën e ardhshme në lidhje me kompetencën se cila gjykatë do të shqyrtojë çështjen e gjyqtares së vrarë Fildeze Afizi. Babai të ndjerës i drejtoi një letër krerëve më të lartë të shtetit dhe ambasadorëve që çështja të mos varritet, pasi mund të përfitojë autori, ish bashkëshorti i të bijës. Por babai nuk e mësoi dot drejtësinë për të bijën, pasi ndërroi jetë 2 ditë më parë. Gjykata e lartë pritet që në fillim të javës së ardhshme të shprehet me vendim se kush është gjykata kompetente që do të shqyrtojë çështjen ndaj Fadil Kasemit, i akuzuar për vrasjen e ish bashkëshortes së tij, gjyqtares Fildeze Afizi. Kjo çështje për gati një viti po shëtit sa në gjykatën e krimeve të rënda në atë të shkallës së parë të Tiranës, por pa mundur do të shqyrtohet. Në datën 30 maj, gjykata e Tiranës ja përcolli dosjen gjykatës së lartë, pasi ishte e paqartë mbi kompetencën për shqyrtimin e çështjes. Të njëjtin problem më parë kishte konstatuar edhe gjykata e krimeve të rënda, e cila i kishte transferuar çështjen në gjykatën e shkallës së parë pas një vendimi të gjykatës së lartë. Duke parë këto zvarritje, në një kohë kur afatet e paraburgimit kalonin, duke rrezikuar lirimin e autorit të krimit, babai i gjyqtares së ndjer i dërgoi një letër presidentit të Republikës, ministres së drejtësisë, kryetarit të gjykatës së lartë dhe ambasadorëve të Shteteve të Bashkuara të Amerikës dhe Bashkimit Evropian në vendin tonë, të cilëve u kërkonte vëmendjen dhe përshpëtim të procedurave, pasi sipas tij vonesat rrezikonin lirimin e vrasit të së bijës. Por fatkeqësisht 2 ditë pasi shkruajti këtë letër, Bynjamin Afizi ndoroi jetë, pa marrë vesh nëse do t'i jepet drejtësi për vrasjen e të bijës. Ndërkohë që pas vendimit që do t'jap gjykata e lartë javën e ardhshme, pritet të nisë dhe procesi i gjykimit ndaj Fadil Kasemit. Ky është Top Channel. Një tjetër vajzë mbeti e vrarë sot në Tiranë nga plumbat e ish të dashurit, i cili më pas qelloi edhe veten dhe humbi jetën disa orë pas ngjarjes në spital. Policia e cilëson një krim pasioni. Autori kishte kërkuar 19 vjeçares të riktheheshin lidhjes që kishin patur, por refuzimi i saj bëri që ai ta qelloi me armë në zonën e Don Boskos. Ndjekim Eni Ferhatin.
Krimi i pasionit godet sërish në Tiranë. Ishte ora 80 minuta e mëngjesit të së premtes, kur Xhafer Mata i doli përpara Xhulieta Çunit dhe i kërkoi që t'i riktheheshin lidhjes pas ndarjes prej pak kohësh. Pasi shkëmbyen disa fjalë në trotuar, 31 vjeçari nga Kuksi duket se ka hasur në refuzimin e 19 vjeçares nga Mati dhe në këtë moment ka nxjerrë pistoletën duke e qelluar në kokë. Ngjarja e rëndë ndodhi në zonën e Don Boskos, në rrugën e Shref Frashëri. Sipas dëshmitarëve në vendngjarje, Xhafer Mata ka qelluar 2 herë me pistolet mbi Xhulieta Çunin. Po sipas dëshmitarëve, pas momentit të vrasjes, ai ka kërcënuar edhe disa qytetarë të cilët ndodheshin në një furrë buke dhe më pas ka qelluar edhe veten. Në gjendje të rënduar psikologjike, Xhafer Mata qelloi veten po në kokë në krahun tjetër të trotuarit. Ai ndoroi jetë 2 orë më pas në spital, ndërsa në vendngjarje policia gjeti një pistolet të të. Sipas burimeve policore, 31 vjeçari rezultoni divorcuar nga një martesë më parshme, ndërsa uniformat blu nisen hetimet për ngjarjen e rëndë. Pak muaj më parë, Mata kishte përfunduar studimet në Fakultetin Politeknik për inxhinieri logjistike dhe prodhimi, ndërsa 20 orë para krimit ai kishte postuar në rrjetet sociale një poezi kushtuar nënës. Ndërkohë, policia po verifikon nëse viktima Xhulieta Çuni kishte denoncuar më parë Matën për ngacmim. Euro shënon rekord historik pasi brenda një dite të vetme u rrit në tregun vendas me 2.33 lek. Ky zhvillim në tregun e brendshëm valutor vjen 2 ditë pas ndërhyrjes së Bankës Qendrore, e cila vendosi të blejë monedhën europiane, pasi rënja e mëtejshme e saj do të cillte pasoja në ekonomi. Zhvillimet në tregun e brendshëm valutor kanë marrë një kthes të fortë këtë të premte, teksa euro shënoi një forcim rekord ndaj monedhës kombëtare lek. Sipas Bankës së Shqipërisë, brenda një dite të vetme, euro u rrit me 2.33 lek dhe aktualisht këmbehet me gati 127.6 lek. Ky është forcimi ditor më i madh i euros ndaj lekut që nga viti 2002, kur monedha europiane hyri në qarkullim. Që prej fillimit të vitit, euro ka shënuar rënje të vazhdueshme ndaj lekut, duke u zhvlerësuar me gati 7% brenda një kohe të shkurtër. Por 2 ditë më parë, Banka e Shqipërisë vendosi të ndërhyjë në treg duke bler euro për të parandaluar rënien e mëtejshme të kësaj monedhe, pasi sipas bankës, kjo mund të kishte pasoja negative për ekonominë. Masa e Bankës së Shqipërisë duket se ka dhënë efekte të forta në treg. Krahasuar me 3 ditë më parë, euro është forcuar me mbi 3.4 lek, duke u rikthyer sërish në nivelet e fillimit të muajit maj. Por çfarë po ndodh në tregun valutor? Burime nga Banka e Shqipërisë i than Top Channel se forcimi i euros është rezultati i shuarjes së panikut që ishte krijuar në treg. Deri 3 ditë më parë, të gjitha bankat, bizneset dhe individët që kishin nevojë për euro shtynin blerjen e tyre, pasi prisnin që kjo monedhë të binte më tej. Në krahun tjetër, ata që zotëronin euro nxitonin ta shisnin atë sa më shpejt për të njëjtën arsye. Kjo çoi në rënien e shpejtë të monedhës europiane ndaj lekut. Por vendimi i Bankës së Shqipërisë për të ndërhyrë duket se ka qetësuar tregun valutor, duke normalizuar pritshmëritë, çka jo vetëm ka ndaluar serinë negative të euros, por ka sjellë edhe forcimin e saj deri tani me ritme rekord. Në këto ditë të nxehta Qershori janë shtuar rastet e personave që mbërrin të helmuar në spital. Për shkak të pasigurisë ushqimore, mjekët e Spitalit të Shkodrës tregojnë fluksin e ditëve të fundit. Ushqimet e pakontrolluara që shiten në rrugë të ekspozuara nga pluhuri dhe nga papastërtitë po provokojnë raste në rritje të personave që paraqiten për ndihmë mjekësore në Spitalin e Shkodrës. Janë 4 apo 5 raste në ditë kur qytetarët për shkak të ushqimeve të pakontrolluara dhe me rritjen e temperaturave shfaqin shenja helmimi. Alban Haxhi, mjek toksikolog në urgjencën e Spitalit të Shkodrës, thotë se rastet janë në rritje. Rastet janë duke ardhur në rritje, por çdo gjë është në kontroll aktualisht. Diagnoza më e shpeshtë është një gastroenteritit, që mund të jetë ose infeksion nga shkaktar viral të ndryshëm ose ushqimore. Mjeku këshillon që të shmangen ushqimet që tregtohen në rrugë si qumshti apo ushqime që nuk kanë vul apo shenjë sigurie nga institucionet. Në këtë periudhë këshillohen të konsumohen sa më shumë lëngje, këshillohen të konsumohen ushqimet sa më të freskëta, të mbahen në temperatura të përcaktuara në amballazhime të caktuara, domethënë të përcaktuara sipas datës kadencës dhe temperaturës që vendoset në ambalazhimin e tyre. Konsumimi i produkteve të kontrolluara, produktet jenë të paketuara mirë, jenë të kontrolluara me një vull institucioni apo me datas kadence. Për pasigurinë ushqimore flitet vazhdimisht, por ky fenomen vazhdon të rrezikojë shëndetin e qytetarëve.
Një rrugë që nuk të çon askund, por në një kanal. Kjo bëri që banorët e disa fshatrave të Rogozhinës të dalin në protestë dhe të kërkojnë zgjidhje për këtë segment dytësor që i rrezikon çdo ditë. Banorët e disa fshatrave të Rogozhinës kanë protestuar për rrugën dytësore 1.5 kilometra të gjatë, të ndërtuar pa standard sipas tyre, pasi ka një hyrje por jo dalje, dhe në fund rruga të çon vetëm drejt një kanali. Vetë banorët thonë se me ndërtimin e rrugës dytësore, ata janë izoluar tërësisht. Jemi penalizuar komplet. Rrugët janë për të bashkuar njerëzit dhe jo për të ndarë njerëzit. Kjo jo thjesht që na ka penalizuar, por na ka vrarë. Edhe bizneset në këtë zonë kanë falimentuar, ndërsa turistët kërkojnë ndihmën e vendasve për të gjetur daljen. Sa makine kanë ardhur, ku më kanë pyet mua, ku qit kjo rruga? Nuk qit asgjë kuni, ktheu më. Dy biznese kanë mbyll. Janë të njëjtë. Arsye rrugës, nuk vjen njëri. Kush do të vijë këtu? Pjesa më e madhe e banorëve të Gosës, tokat bujqësore kanë anën tjetër të autostradës, dhe përveç se duhet të kalojnë çdo ditë mes përmes makinave, e kanë të pamundur të gjejnë mjete për të transportuar prodhimet. Shtëpiat janë lart, tokat janë poshtë. Më trego si të kaloj. Do vjen nga shtëpia këtu nalt. E kam tonë të poshtë. Më kalu këtë shi 200 metra këtu, do të bëj 7 km rrugë. Ne jemi lart, ne jemi dele, jemi bujq, jemi blegtor. Nuk jemi të luksit. Edhe këtë nevojë shumë imediate. Te të domosdoshme, këta nuk e plotësojnë. Por ndërtimi i kësaj rruge dytësore ka bllokuar edhe kanalet kulluese. Pasi mbi to është hedhur beton, rruga duhet të ishte përfunduar 4 vite më parë dhe pavarësisht premtimeve, ajo ende sot është pa krye. Nga sot në Tiranë do të nisë përdorimi i biçikletave pas stacion. Po si mund të thosh me to dhe çfarë duhet të bësh më parë? Këtë na e tregon gazetaria jon Alma Demiraj. Nga sot, qytetarët e Tiranës mund të udhëtojnë me biçikletat Mobike në çdo cep të kryeqytetit. Por më parë duhet të shkarkuar në telefon aplikacioni Mobike dhe duke u regjistruar nëpërmjet numrit tuaj të telefonit, mund të hapni një llogari nga ku do të bëhet pagesa. Për 20 minuta duhen 39 lekë, ose mund të bëni abonimin mujor 990 lekë dhe të përdorni pa limit biçikletën. Por për të përdorur këtë biçikletë duhet më parë të skanojmë barkodin e saj, që ajo të hapet. Me biçikletat Mobike mund të shkoni në destinacionin përkatës duke shmangur trafikun e rënduar të automjeteve, por edhe duke ndikuar pozitivisht në shëndetin tuaj. Ato mund të përdoren edhe në periferit të Tiranës. Nëpërmjet aplikacionit Mobike ju mund të gjeni pikën më të afërt ku mund të merrni një biçikletë. Janë 25 pika në Tiranë ku janë shpërndar 4000 biçikleta. Përveç pagesës nëpërmjet aplikacionit në telefon, në një kohë të mëvonshme, pagesa për biçikletat Mobike do të bëhet me karta rimbushëse, siç janë ato të telefonisë celulare. Pasi kam vritur në destinacion, biçikleta Mobike mund ta parkoj kudo, në shesh pushim, poshtë pallatit, në rrugë, por jo në pronë private. Askush të mos mendoj se mund ta rëmbej, biçikletat Mobike janë me GPS. Unë mjafton thjesht ta kyç manualisht. Në mbi 200 shkolla të vendit u zhvillua sot provimi i dytë i detyruar i maturës shtetërore, ai i letërsisë dhe gjuhës shqipe. Nuk u raportuan probleme, por ky provim solli dështimin e skemës së Ministrisë së Arsimit. Provimi nuk u zhvillua në korridore dhe palestra, por maturantët u rikthyen sot në klasa. Ndjekim shpresa Mezinin. Megjithse nxënësit dhe prindrit e kundërshtuan testimin e maturantëve në korridore, Ministria e Arsimit duhet të zhvillonte të paktën një test atje që të kuptonte se po gabonte. 4 ditë pas provimit të parë të detyruar të maturës shtetërore, Ministria e Arsimit është bindur se skema e re për të zhvilluar provimet në korridore dështoi me sukses. Me sa na thanë korridoret janë eliminuar, provimi do zhvillohet vetëm në klasë. E dini arsyen? Nuk e di të flas apo jo, ndoshta nuk i eci herën e parë. Ju ku ishit e pozicionuar në korridor apo në palestër? Në korridor. Po këtë herë? Thonë që do jemi në klasa. Si ishte të testohesh në korridor? Ishte okej, jo dhe aq e rahatshme, në klasë pak më qetëse është një vend pak më i mbyllur. Në provimin e dytë të detyruar të maturës të letërsisë dhe gjuhës shqipe, duket se maturantët ishin më të përgatitur. Ata mbërritën në shkollë diku rreth orës 9, të gjithë të emocionuar për drejtimin që do të marrë ardhmja e tyre pas 20 qershorit. Si ndihesh para provimit? Po emocione kam, se s'besoj që të jetë i vështirë, po gjithsesi kemi ato emocionet që kanë gjithë para provimeve. Okej, çfarë? Tepër të emocionuar. Është si në burg sikur po të vjen emri për ushtri. Shumë mirë, kemi mësuar shumë. E friksuar. Në rregull, jemi përgatitur mirë, s'ka arsye pse të kesh frikë. E emocionuar, por përsëri e kthjellë dhe e qetë në një farë përgjithësie, sepse në fundit jemi përgatitur për këtë ditë. Provimi i letërsisë përfundoi më vonë se i pari.
Nxënësit dolën nga klasat pas orës 12:20 me përshtypje të ndryshme. Provimi ishte mesatar, pjesa letrare ishte pak me klet. Provimi nuk ishte shumë i vështirë. I lehtë. Ishte pak sa i vështirë, por ja dolëm. A komunikohet me njëri tjetrin? Absolutisht jo, pasi vërtimi ishte tepër i rreptë. Shumë i vështirë. Relativisht i thjeshtë, nuk na u duk, gjitha ishin punuara. Provimi i radhës i maturës është matematika që do të zhvillohet në datën 13 qershor, dërsa të fundit janë 2 provimet me zgjedhje më 20 qershor. Gjatë vizitës në stacionin e kompresorëve të gazit në Fier, kryeministri Edi Rama deklaroi se projekti TAP do ta shndërrojë trekëndshin Ballç Fier Patos në një motor të fuqishëm industrial të vendit. Kryeministri ishte në stacionin e kompresorëve të gazit në Fier që konsiderohet një tjetër vepër madhore e projektit të gasjellësit Transadriatik TAP. Investim realisht i përmasave pazakonshme që shtrihet në hapësirën e barabartë me 25 fusha futbolli. Sipas kryeministrit, ky stacion ka filluar që tani të ndikojë në ekonominë e zonës, pasi 70% të punësuarve janë vendas. Ky stacion që do të jetë gati për të filluar operimin tregtar në vitin 2020, pritet të arrijë gjatë këtij viti në më shumë se 250 punonjës, ndërkohë që janë mbi 100 vende të tjera pune që janë gjeneruar për kompanitë që bashkëpunojnë me projektin në Fier, në Tiranë, në Elbasan dhe në Korçë dhe që janë të domosdoshme për ecurinë e projektit. Projekti TAP, theksoi Rama, do ta shndërrojë trekëndshin Ballç Fier Patos në një motor të fuqishëm industrial të vendit. Në masterplan identifikohet qartë se zona kryesore e parë përfituese e gazit në Shqipëri, po edhe zona strategjike për këtë risi në ekonominë shqiptare do të jetë trekëndshi Ballç Fier Patos. Vetë masterplani e konsolidon Fierin si një nyje nevralgjike të industrisë hidrokarbureve dhe të gazit në vendin tonë. Rama nënvizoi se ecuria e projektit nuk ka shënuar vonesa dhe marrëdhënia korrekte sipas tij e TAP me administratën publike ka bërë që dhe kompanitë të tjera të shfaqin interes. Në një takim me deputet austriak, kryetari i Partisë Demokratike Lulzim Basha tha se kishte kërkuar mbështetjen për hapjen e negociatave të Shqipërisë me Bashkimin Evropian. Takimin e radhës me partner ndërkombëtar, Lulzim Basha e zhvilloi këtë të premte me 2 deputetët austriak Reinhold Lopatka dhe Michael Hammer të Partisë Popullore Austriake. Kreu i opozitës në prag të dhënies së vendimit nga Komisioni Evropian për hapjen ose jo të negociatave me Shqipërinë, kërkoi mbështetjen e Austrisë. Natyrisht shqetësimet për gjendjen politike në vend mbeten. Jemi të angazhuar si opozit për të zgjidhur këto probleme, kemi nevojë për ndihmën austriake dhe ndihmën europiane për të zgjidhur këto probleme, ndaj kërkojmë hapjen e negociatave si një instrument presioni dhe kontrolli ndaj qeverisë. Reinhold Lopatka, si kryetari i Komisionit Parlamentar të Çështjeve Europiane në Parlamentin Austriak, shprehu mbështetjen e vendit të tij për hapjen e negociatave, por nuk lapa përmendur çështjen më të nxehtë politike të javëve të fundit, atë të ministrit të Brendshëm Fatmir Xhafaj. Më duhet të theksoj që jemi të shqetësuar për rastin e ministrit Xhafaj. Rasti i ministrit Xhafaj duhet të trajtohet në mënyrë të besueshme që të mbështesë rrugën e integrimit të Shqipërisë në Bashkimin Evropian. Lulzim Basha u pyet nga gazetarët nëse kishte dijeni për lajmin e dhënë në media për mundësinë e ngritjes së një kampi refugjatësh në Shqipëri dhe dha këtë përgjigje. Mele për të mbërsuar gojen e hidhur të Europës nga skandalet Tahiri, Xhafaj dhe lufta pamjaftueshme kundër drogës dhe krimit.